Sot ka qenë një ditë e karakterizuar nga rreshjet, edhe gjithashtu edhe një javë jo fort e qëndrueshme sa i takon motit, por sa i takon motit në Tiranë, në Shqipëri, por edhe më gjerë do të bisedojmë tani dhe në një diskutim me Tanja Porjan, që është bashkuar me mua këtu në studio për të folur gjërat vogla e të mëdha gjithashtu apo jo. Mirëmbrëma. Po bëjmë mirëmbrëma. Në fakt po bëjmë shumë të premte njëra pas tjetrës që flasim pak a shumë për të njëjtat gjëra, por kryefjala e të gjithëve mbetet moti ekstrem dhe çudia që po ndodh me kushtet e motit gjatë janarit. Pa ky janar alin do shënohet me të kuqin në kalendarin e ngjarjeve atmosferike, për sa i përket jo vetëm sasisë së rreshtëve, por kryesisht për kalimin, pra, hyri në dy ditët e para me mot të ngrohtë me diell, pra njëshi dhe dyshi, patëm një javë rreshtje intensive që u pasuan me përmbytje në fundjavë, ndërsa java tjetër i ftohtë ja acar dhe ngrica deri në fundjavë, ndërkohë jemi rikthyer sërish në kushtet e disa ditëve me rreshtje intensive dhe presim që të kemi përmbytje këtë fundjavë. Ndoshta paraprakisht java tjetër është krejt ndryshe nga kjo. Domthonë janari 2021-shi do shënohet me të kuqe në kalendarin ton të ngjarjeve atmosferike. Ti po parashikon që ne në edicionet informative do të flasim për përmbytje të tjera, për te atyre që kemi raportuar ditët se kaluara. Unë po parashikon që nëse para 5 apo 10 viteve ne në për studio diskutoi njërë në 4 vjet apo njërë në 5 vjet për ngjarjet të tilla të kësaj ashpërsie, ne po flasim të pak të ndyre në vit për këtë ngjarje. Qofshin këto përmbytje, qofshin këto valta acarta apo valet e të nxehtit gjatë verës, që e kemi ende të freskët verën e shkuar. Domethënë çdo vit dhe më shumë shpeshtohen këto ngjarje, pavarësisht nga natyra dhe lloji i tyre, por nuk kemi asnjë vit, të paktën në këto dy dekadat e fundit, që ne të kemi një vit pa ndonjë ngjarje të spikatur atmosferike, domethënë që do të kemi të paktën një përmbytje thuajse të përmasave masive në territorin shqiptar, në mos në territorin shqiptar, pra në rajonin e Ballkanit, të kemi një 5 apo 7 ditëshme valtë të nxehtit, ku temperaturat ka përcin 41-shin dhe 42-shin, vlerat të cilat nëse fumi, po i konsiderojmë si normale, dhe kur e parashikojmë thënë që po, do të ketë kjo verë 2 apo 3 ditë që do të ka përcin 41-shin. Në fakt, para viteve 90, nuk flitej për vlerat të tilla. Flitej që do ketë disa ditë që do të kapërcjet vlera 34 apo 35 dhe konsideroj një ditë shumë e nxehtë. Ndërkohë në ditët e sotme shumë të nxehtë, ne konsiderojmë një ditë kur e kalon 37 apo 38 gradë. Këto janë ekstremet e klimës apo jo? Pra, si duhet i kuptojmë thjesht? Janë luhatje normale, ne në bisedën e kaluar që zhvilluam bashkë, tentuam ose guxuam të përdorim këtë fjalën për këdhelje. Pra, çfarë është normale dhe çfarë nuk është? Ne tentuam të normalizojmë një fenomen të atmosferës që nuk është as pak normal në fakt. Çfarë do ishte normale? Do ishte normale që shumë shkurt, pra të kemi temperatura të ulëta në zonat malore deri në minus 3 apo minus 4 dhe s'do kishte asgjë për t'u habitur, po ashtu të kishim edhe mbase 2-3 ditë dhe në zonat e ulëta temperatura të ulëta, pra kur them të ulëta shumë pranë zeros, nuk ndodhi kështu në valen e parta të qartë ku kishim temperatura minus 5, minus 6 dhe në zonat e ulta, madje minus 15 në zonat malore. Përveç temperatura, më ekstremiteti i klimës shfaqet në këtë që kalojmë në afate shumë të shkurtra kohore nga një natyrë e atmosferës në një tjetër. Pra temperatura relativisht e larta, pra, nga një javë në tjetër. Po, temperatura relativisht e larta, rreshje të dëndura, do thonë tipike këto kushte të motit për një vjesht, pra tetor, nëntor, dhe më pas kalojmë direkt në një dimër të acartë 3-4 ditor që nuk është tipik i mesdheut. Pra temperatura e jashtë zakonisht shumë të ulta, ngrica 20-25 cm, trashësia e ngricave nëpër rrugë në zonat e thella malore, pra është një klimë që si takon fare klimës së territorit shqiptar. Ekstremet, për shembull diku tek 5 apo 6 ditë më herët ishim afër vlerave negative apo jo. Sot kur un po afrohesha në televizion, termometri i automjetit ku un udhtoja shënonte 12.5 rrethorëve të drekës. Pra po, këtu mundi të cilësojmë si ekstrem apo jo? Praktikisht gjatë ditës së sotme për shkak të prezencës së vranësireve dhe të prezencës së rreshjeve kryesisht në skajin veriuk, por në zonën qendrore ne kemi patur vetëm momente të shkurtra me rrebeshe krejt afat shkurtra, pra sasi jo shumë të përfillshme, por kryesisht kemi patur momente me pika shiu dhe me sasi të pakta të rreshjeve. Termometri gjatë gjithë ditës së sotme është luhatur nga
7 mëngjesi me 11-12 maksimumi. Pra, nga 7 në 12, pra, ne gjatë gjithë kohës Tirana dhe një pjesë e mirë e zonave urbane janë luhatur pra në këto 5 gradë Celsius, pra nga 7 në 12 dhe jo për të këtij intervali. Në periudhën e lockdownit, të gjithë ne vumre një pastrim të ajrit, pra kishte disa fenomene që na dukeshin të pazakonta, po pandemia besoj ka dhënë efektet e saj edhe në ndryshimet e klimës, besoj, apo jo? Po. Pra, momentalisht, çfarë mund të themi, çfarë është e dukshme? Pandemia bëri që të gjitha angazhimet që ishin ndërmarr me shumë mundim ishte arritur edhe marrveshja e Parisit 2015 ku të firmonse dhe të merreshin seriozisht aksione për të ngadalësuar ndryshimet klimatike. Pandemia ishte diçka shumë urgjente në shkallë globale dhe dërgoi në hije të gjitha këto përpjekje për ndryshimet klimatike. Dhe për ndryshimet klimatike nuk u fol më fare që nga përhapja e pandemisë në shkallë globale. Fakti që 2-3 muaj pati një situash një ngecje të aktivitetit industrial të trafikut, krijoi ato përshtypjen e gabuar, krejt të gabuar, se ajri është pastruar dhe kjo mbasi do të ndikojë në paksimin e gazeve të dëmshme në atmosferë, në paksimin e karbonit, rrjedhimisht do ketë një ndikim kjo në ndryshimet klimatike, pra në ngadalësinë, po jo. Nuk mund të ndodhte ndryshe, pra një ndalim një mujor, dy mujor, apo qoftë tre mujor, dhe unë mendoj që edhe një stopim një vjeçar. Aktivitetet njerëzore, industrial, uzina, fabrika. Nuk bën ato që kemi bërë në shumë vite, në mos në shekuj, pra ato që kemi bërë në natyrës, te ngopi me gazet të dëmshme. Disa vlera që u rikthyen në normalitet, pra me rikthimin në lëvizjet të njeriu, dhe të aktivitetit. Pati një përmirësim të përkohshëm të cilësisë së ajrit, por vetëm kaq, sepse edhe gjatë pandemisë, megjithëse të gjitha përpjekjet për ta luftuar për shpejtimin e ndryshimeve klimatike, klima, natyra u përgjigj, edhe pse ishte pandemi dhe ne të gjithë e hoqëm nga mendja çështjen e ndryshimeve të klimës, natyra gjatë vitit 2020 edhe aktualisht ka qenë më shumë se kur prezente në shkallë globale, me një Atlantik me 30 apo 31 uragan, ku të paktën 7 prej tyre ishin të forcës 4 dhe 5, uragan shumë të fuqishëm, me një Azi të përmbytur me rreshje që ishin regjistruar në një për 60 vite, me Anglinë dhe Francën dhe një pjesë të Spanjës të goditur her pas here, pra me stuhi zinxhir njëra pas tjetrës, po ashtu të themi edhe për Italinë dhe Greqinë me përmbytje. Përmbytjet tona në fakt janë krejt të papërfillshme krahasuar me atë çfarë kanë pësuar fqinjët tanë në rajon apo edhe në shkallë kontinenti. Zjarret e Australisë në fillim të 2020-s, mbarimi 2019-s, pra zjarret në Siberi, kemi kaluar nga një ekstrem në tjetrin, thatësira të mëdha, vlerat ekstremisht larta të temperaturave, të pasura këto me përmbytje shumë masive dhe të pasura këto pasaj edhe me val të acarta. Megjithatë, nuk ka qëndruar, nuk ka fjetur gjumë natyra, ndërkohë që ne, po, domethënë, në thonjë se do të thoja fjetëm gjumë kundrejt veprimeve dhe aksioneve që ne duhet të kishim vijuar për të ngadalësuar ndryshimet klimatike. Megjithatë, lockdowni apo periudha e 6 mujorshit që një gjë e mirë afa të shkurtër të vitit që lam pas na tregoi që mund të marrim masa apo jo. Pra, domethënë, dha disa rezultate të përkohshme që na bën të gjenim vetëm si shteti pak më herët, por gjithsesi nëpërmjet marrëveshjes Parisit, ku tashmë kemi rikthimin edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra mund të kemi rezultate të prekshme dhe të mira për gjithë njerëzimin. Shumë thjesht dhe për të gjithë ato që na ndjekin alin. Në fakt marrëveshja e Parisit nuk bëri gjë tjetër vetëm se angazhoi seriozisht qeveritë të firmosin që të ndërmerrin masa për paksimin e emetimit të gazeve të dëmshme në atmosferë, rrjedhimisht ngadalësimin e ngrohjes globale, pra temperatura mesatare globale të mos e kapërcej vlerën prej 2 gradë Celsius dhe të gjithë janë angazhuar që temperatura mesatare globale të rritet jo më shumë se 1.5 gradë Celsius dhe në fakt angazhimi ishte shumë serioz dhe gjatë periudhës presidenti Trump si shumë vendime të tjera të çuditshme mori dhe këtë vendim që u tërhiqëm nga marrëveshja e Parisit dhe nuk është se ishte vetëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra një tërheqje e një
firmëtari kaq fuqishëm sa Shtetet e Bashkuara do bënte dhe kinën Kanadan apo Rusin, sepse prej vërteti janë pikërisht ato shtete të cilët janë dhe shkaktarët kryesor të ngrohjes globale, sepse janë ata që emetojnë sasi tonelata në ditë dhe në muaj të gazeve të dëmshme në atmosferë dhe nuk janë vende si Shqipëria apo rajoni I Ballkanit apo vende në zhvillim apo të pazhvilluara që ndotin në atmosferën. Një kuriozitet sepse detajet janë gjithnjë interesante, tek marrveshja e Parisit llogarit ishin për një periudhë 30 vjeçare apo jo? Po, deri në 2030. Një kalkulim me 2 grad Celsius për të mbajtur një tavan, apo jo, temperatura globale, apo rritja, flitej për rritjen. Pra, deri në 2030, temperatura mesatare globale të mos rritet me më shumë se 2 grad Celsius. Dhe në fakt të gjithë janë dakord që ne do të marrim çdo lloj mase në mënyrë që deri në 2030 ne temperatura mesatare globale të rritet deri në 1.5. Dhe kjo do paksonte ndjeshëm gazin karbonik në atmosferë dhe gazet e tjera të cilat kanë ndikuar në efektin serë dhe në rritjen e temperaturës mesatare globale. Von rikthimi I Biden ndër firmat e tjera të rëndësishme që hodhi ishte një gjë shumë pozitive fakti që tha do të rikthehemi firmës tonë dhe aktivitetet tona pro ndryshime klimatike, do të investojmë në këtë drejtim, do të marrim përsipër ato aksionet të cilat ne kemi premtuar dhe kur I premton Shtetet e Bashkuara të Amerikës do thotë që edhe Kina, Rusia, Kanadaja dhe shumë vende të tjera zhvilluar, të cilët janë për hir të së vërtetës, ata janë ndotur më të mëdhej me atë zhvillim. Është shumë fort që kanë industri shumë të zhvilluar dhe mendoj që është një gjë shumë pozitive dhe ndoshta do merret seriozisht. Pandemia pra na tregoi që mund të bëhen gjëra të mira në këtë drejtim, sepse ajo zjati pa kohë, por ka plot plane dhe nuk jemi të pashpresë në luftën kundër ndryshimeve klimatike. Ta lokalizojmë edhe njëherë bisedën përpara se të ndajmë me publikun, çfarë do të presim nesër dhe pas nesër, këtë të shtunë dhe të diel, pra për vendin tonë. Përmbytjet do të jenë prezente që tani? Jo, nuk apo do të kemi një situatë disi më normale? Përmbytjet, po, aktualisht rreshjet janë të pakta në zonën qendrore, kemi sërish lokalizim të rreshjeve në skajin veri dhe jug, po ashtu edhe gjatë ditës së nesërme kemi rreshje kryesisht të dobta dhe deri mesatare. Ajo çfarë kemi një fuqizim? Ngjashme me ditën e sotme, pak a shumë apo jo? Diçka më shumë, pra një 15 apo 20% rreshje më shumë gjatë ditës së nesërme, por në mbrëmje rreth orës 18 të mbrëmjes kemi fuqizim të vranësirave, intensifikim të rreshjeve, pra presim rreshje me intensitet shumë të lartë sërish në skajet veri dhe jug, ndërsa në zonën qendrore ne kemi vetëm rreshje me intensitet mesatar. Nuk pritet shumë rreshje në zona qendrore, por skajet veri dhe jug pritet që të marrin në interval të shkurtra kohore 4 deri në 6 orë, pra të marrin dhe 35 apo 40 mm. Ta përmbledhim të duke mesatarizuar në një interval 24 orësh, sepse aty dhe ne bëjmë krahasimin që është rreshje mesatare intensive apo e jashtëzakonshme, pritet që në disa zona sërish të kemi 75-80 mm në 24 orë. Do themi që do duket do t'ingëlloj sikur nuk është ndonjë sasi e madhe. Në fakt, çdo pikë rreshi që ka rënë pas 8 janarit, se ne kemi qenë së bashku që e kemi analizuar, çdo pikë rreshi që ka rënë dhe çdo centimetër të bojë që ka rënë është krejtë tepërt, ka rënë dy fishi 9 janarit dhe mbase deri në fund të këtij janari ne do flasim për tre fish të sasisë. Kemi një situatë të lënë pezull të agravuar nga java që raportuan si problematike. Është e mbushur. Pra, nuk është vërtet, është shumë, por jo aq sa niveli I rreshjeve të një jave jo, më parë, por që gjithsesi paraqet rrezik dhe problematike. Po, nuk është që jemi paraqet rrezik sepse zona e Shkodrës në Shkodrës, Lezhë, sërish zonat jugore dhe në fakt dua të shtoj diçka. Këtë herë, ndryshe nga hera më parë në pellgun e Vjosës kemi një rrezik më të lartë se sa hera e parë. Për shkak se aty ka patur ka rënë rreshje të konsiderueshme gjatë episodit të parë. Ndërkohë po bien rreshje dhe do të bien gjatë së shtunës, të dielës dhe të hënës dhe orët e para të ditës së martë. Ajo çfarë e rrezikon e rrit rrezikun e përmbytjeve në pellgun e Vjosës është fakti që edhe në territorin grek, pikrisht në ato zona që ushqejnë me prurje lumin e Vjosës, ne do të kemi sasi mesatare dhe rreshje intensive në të njëjtën kohë që ne presim rreshje edhe në jug. Dhe nuk janë vetëm, në fakt, kur flasim për rreshje 70, 80 apo 100, nuk janë vetëm rreshjet që I mbushin lumenjt. Kemi dhe prurje nga kufitarët tanë në veri, pra në veri perëndim Malizi, që gjatë ditës së sotme dhe të nesme është
Po kajsa Shqipëria merreshin në mos më shumë, po ashtu Republika e Kosovës dhe Republika e Maqedonisë Veriore është pak a shumë në të njëjtat kushte, prandaj edhe reshjet që vinë prurjet në lumenj nuk janë vetëm. Fqinjet amplifikojnë gjithnjë situatën. Po sepse rruga për në detin Adriatik kalon nëpërmjet Shqipërisë. Urojmë që autoritetet tona të jenë lartësinë e duhur. Unë të falenderoj Tanja Porja, gjithnjë me detaje interesante dhe shumë të vëra, sidomos për publikun që pret të informohet për atë se çfarë pret gjatë fundjavës dhe ditëve që do të kalojnë vijim.